Matthew Foster është 37 vjeç dhe jeton në shtetin amerikan Alabama. Që nga fillimi i pandemisë familja e tij ka frikë për jetën e tij, sepse Matthew vuan nga sindroma Down. Deri në planin pandemik të Alabamës shkruaj se në rast të një situate kur nuk ka respiratorë të mjaftueshëm, do të anashkalojnë njerëzit me prapambetje të rëndë mendore, demenca ose dëmtime traumatike të trurit, dhe se mund të konsideroheshin si kandidat të dobët për një respirator. Nikola Nikolaevich, Ju keni të drejtën të jetoni, thot Matthew. The idea that a medical team might say that he Ideja se një ekip mjekësor mund të thotë që ai nuk e meriton një respirator, thjesht për shkak të paaftësisë së tij intelektuale, është kaq tronditëse dhe fyese. Është tronditëse që në vitin 2020 hartuesit e politikave kanë këtë qëndrim për njerëzit me aftësitë kufizuara intelektuale. Është tmerrshme. It's shocking Pas i aktivistët protestuan, Alabama hoqi dorë nga kjo politikë dhe hartoi një udhëzues të ri. Sidoqoftë, një analizë e Qendrës për Integritetin Publik tregoi se pothuajse çdo shtet amerikan nuk ka një politikë të qartë në rast të mungesës së respiratorëve. Ka pasur thirrje ndër vite për të patur të paktën më shumë udhëzime federale për këtë, Pyes vete nëse shtetet do të mendojnë se do të ishte ushtrimi të pruar i autoritetit të qeverisë federale nësa jo dikton se si duhet ishin gjërat. Por duket se mund të jenë duke u bërë disa përpjekje për të ndihmuar të pak shtetet të hartojnë politikat mira dhe të kenë ekspertizën e nevojshme. Disa mjek dhe ekspert të shëndetsis thonë se të gjitha shtetet kanë nevoj për këto loje politikash, sepse pandemia do të vazhdoj dhe një valjë re infekcioneve mund të rikthehet dhe pa politika të qarta, marja e vendimit se kush do të jetoj dhe se kush do të vdes, mund të jetë konfuzues për mjekët dhe punojësit e sistemi të kujdesit shëndetsor. Zori Amerikës kontaktoj Departamentin e Shëndetsis dhe Shërbimeve njerëzore për të komentuar në lidhje me raportin e Qendrës për Integritet Publik. Departamenti theksoj se personat me aftësit kufizuara janë njësoj si të tjerët, se mjekët duhet jenë objektiv në vendimet e tyre dhe se kjo është arsyeja pse ata do të punojnë për të garantuar politika shëndetësore që nuk diskriminojnë.